Problemet me shqiptimin e disa gërmave të veçanta bëri që Ema Erborit të fillonte të shqetësohej për vazhdimsinë e djalit të saj në të folur, edhe pse problemi dukshëm që në vegjli, me mendimin që djali do të përmirësoj, ajo vuri re se diçka nuk shkonte me 6 vjeçarin. Pas një konsulte edhe me edukatorin e bori në parashkollor, Alma vendosi të dërgoj të voglin e saj për seanca tek mjeku logoped. Ka gëdra përmirësim, do me të duke menduar që ka vetëm një muaj që bën seanca, terapi, ka gëdra përmirësim, shumicën e shkronjave që nuk i thonë të do të më parë, tani ka filluar t'i thotë, dhe vetëm dy shkronja ka ngelu, do me thënë që ka akoma vështirësi. Besoj që ne në Shqiprina trembem edhe nga fakti që në që se do shkojmë të bëjmë një konsult, sa besim kemi të mjeku ku po shkojmë. Mjafton që të pyesim dhe të interesohemi për mjekun ku do drejtohemi dhe kështu e ndihmojmë edhe fëmijën që të mësoj sa më shpejt dhe të përmirësohet sa më shpejt. Vonesa në të folur, dygjusia dhe shumëgjusia mund të jenë frustruese për prindërit. Sipas mjekut logoped Ergese Skiu, janë rritur rastet e fëmijëve me probleme dhe vonesa në të folur, ku përveç shkaqeve gjenetike dhe ambiental, rol kryesor luan përdorimi aparateve teknologjike morare të zgjatura nga ana e fëmijëve. Momentin që vendoset para një aparati telefoni ose para teknologjisë, po them duke përfshirë televizor, kompjuter, tablet edhe telefon, mundet që të krijojë konfuzion të dy gjuhësisë ose të shumë gjuhësisë, pra bilingualizmit ose multilingualizmit. Dhe kjo e vështirëson akoma më tepër mësimin e gjuhës tek fëmijët, të cilët e kanë predispozitën që gjuhën anëtare ta zhvillojnë me vonesë. Orët e gjata përpara aparateve si celular, tablet, kompjuter apo edhe televizor krijon shpesh autizëm funksional, duke bërë që fëmijët të jenë konfuz në të folur ose të mos jenë të aftë të komunikojnë dhe të shprehin mendimet e tyre me të tjerët. Gjasat janë që fëmijët momenti që vendosen para teknologjisë, po them, mundet që të krijojnë edhe një lloj autizmi funksional. Edhe këtu krijohet një lloj konfuzioni, thash është autizmi funksional sepse fëmija është mësuar që të jetojë vetëm dhe shoku i tij është aparati telefonik ose televizor kur qëndron kohë të gjatë. Nuk është situatë organike e vendosjes së autizmit, por që duhet ndryshuar stili jetesës. Pastaj përdorimi i teknologjisë jep edhe problemet që thash gjithmonë kur kalon kohë të gjata. Gjithmonë kur abuzohet me kohën në teknologji, mund të japi në një moshë të rritur obezitet, mund të japi problemet e zemrës më herët. Një studim i organizatës pediatrike të shëndetësisë në Amerikë dhe Kanada ka vërejtur që nga viti 1950 deri në ditët e sotme ka ardhur në ulje niveli inteligjencës si shkaki i përdorimit të tepruar të teknologjisë.